tenan familjes sporti që të së shumë e rëndësi, ka ti kreqë janë të familjes të anë po ushtruin, ja ka njës baba jem, tona aqë të mi toni e ma gronin, kështu që ka vazhdu tradita dhe tena dhe të djemë të aqë, se krejt familje që jem. Tena për shumë, kur mbledhe me familje, tema në më një gjithë është trudë. Flesh për pozicione, du më nështu në pozicione që kini më më rrej në rrare, a më bëhe gërë. Edhe në fund kem pak lufta me referimë, që pozicione në kryshko me referimë. A më rrëveshë. Jo me më punu qëka kini qefë, po qëka duhet më nështu. Jo me punu pozicione të leta për të fështira. Ndra e ma e madhe është normal më shku në Olimpiadë e më këthu një medalë. Për vitin 2021, synim e ma e madhe është Olimpiada normal, po para saj është edhe Kampionat Evropës, shpresoj që edhe atje muj me orë në shprejë. Viti 2020 ka qenë pak e vështirë se unë kom pas një kohë gjatë pagara, puna lindimit, të në ardhë dhe koha me kohën e pandemisë. Kështu që gati një vjetë s'kom pas gara dhe të në kur janë ka njës gara, kështu që kom marrë dy medale, dy gara që në kohën, kështu që përfundimi ka qenë një mirë.